Ти йди! Рушиш в готи! Рушиш в готи! Пака! Arată mi și mie. Mă voi înătre și în subscribe. Bun. Le arătăm! Si mund qikoni, jemi tek shpia jonë këtu në Sardenja dhe sëtë do kemi një eksperiencë shumë e bukur edhe të ndryshme. Sëtë do t'ikim me një varkë për 4 orë. Për 4 orë do kemi një varkë, si thuet në legjë. E gjithë e jona. Me shjera. Edhe nga ora 9:30 në orën sa i bie 9:30 10:30 edhe kemi marr diçka me vete, me bër një aperitivo, me bër shumë fotot e bukra. Edhe u hell nga varka. Mund të bëjmë ata çfarë don sepse varka është e jona për 4 orë dhe mrapa kur të do të mbaroj kjo eksperiencë do të shkojmë pak në plazhe, do të shikojmë edhe një plazh këtu afër ku më shku. Mas vënohemi më shumë. Kurse mbrëmë, kemi shje në opera, si kishte emri në opera 12.1? 12, jo opera, 12.1. Restorant 12.1. Kemi filmuar pak, Porto Taverna, kemi filmuar dhe tani do të qikoj te kiditimi, po do e vej vetëm me muzikë ose do të prej këtë pjesën edhe do ju lej disa klipa. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tonë. Sëtë jemi agjenci imobiliare, kjo është shtëpia. Și de eu prezentoi. Kur do të shkojmë në plazhe, do ju tregojmë bikinit e tona që janë të mrekullueshme edhe janë të reja, sepse sigurisht pa shopping këtu në Sardenja nuk mund të rjetë. Do blejmë prapë rroba edhe këtu. Mrapa do ja tregojmë, por kemi vërtet. Pa ditë na ka ngelmo. E vërtet, është ditë e mërkurë. Jo, është e ditës sot. Kome? E premte ashtu në diel, në 3 ditë kemi. 3 ditë, u bëja. Hikën 2 javë njerëz. Fluturojnë ditë. Mami, kina për të lodh, janë shumë 2 javë. Janë shumë. Tash si duja kalim në 2 javë, do mërzitim. Por? Tu ka shumë gjera të bukra për të shikuar, për të vizituar. Mami, ka pas halë në lekë, janë shumë për lekë. Edhe lekë. Edhe shpejt sepse i na vonë. Hajde. Hikim ju marrë me vete. Hajde një me ne, më vargët. Edhe bëni një subscribe para se filloj kjo vlog, sepse jemi gati 100.000. Droke shkuti dhe rëku dal kjo video. E shpresojmë. E shpresojmë. Ose ndoshta mbasë që keni shikuar këtë video, të shkojmë. Ok. Për 2 minuta sa doli kjo video, bum, ishin mi. Ishin mi subscribers. Në legjuam barkën dhe tani, në thonë drejtë nuk është barkë, është gomone. Që nuk është si aje që kishim blejtë, kishim në legjuatje, në ku ishim? Lago di Garda. Se kishte tip edhe qadrën. Kjo është vetëm hapur fare. Edhe janë gjitha kështu. Edhe na ka dhënë një mapa me shikuar vendat ku mund të shkojmë. Na ka thënë që mund të shkojmë te ishulli i tavolares, kujt ku kemi qenë, por nuk do ta parakaloj sepse mrapa është zona militare. Edhe na ka dhënë mapën edhe do të ndiqim mapën. Molara, kodet e kavalit. Që do të shikojmë. Edhe na ka thënë që mund të bëjmë edhe tufi.
nga varka sigurisht. Por varka do të jetë do të hedhim ankoren të varkës. Okej. Okay. Jemi gati. Oh, më fal. Shikoni Beatricën si hedh. Bea, je lumtur? Bea, je lumtur? Na. Come no? Pse jo? Ja. Po, devi dire po. E. Okay. Ja, ku është varka jonë, është aje. Të nisemi. Nisemi. Të je bea nisemi. Aje e lumëtur? Si. Si po? Po. Bra. Volando, chama André Lequemia. Chato. Você está lendo para ver? Aqui é a Yeosta, Ishuli e Tabolares. Por ser Ishuli e Molares, Osta Bassa, que sai se Ishuli. Você chama para quê? Me falei que a Osta tinha Ishuli, Osta próprio Porto São Paulo. Tchau, Osta Nelídia, Porto São Paulo. Porto São Paulo. Por ser Embrapa, Osta Ishuli e Molares. Është ndame nga San Paolo. Porta San Paolo. Ja rritëm edhe te kishulli Tavolarës. Ja tjep mami, tjep mami. Sti si me lejmë pojtë disa foto. A rritëm. E tani që të pojmë të zbresim? Të zbresim apo jo? Molares, edhe do të bëjmë aperitivën atë. Atëre, unë me mamin kemi menduar me bo një prank space-it. Do të të një të gjenjë kur do të arritim ke ishulli Molares. Do të shtuaj space-in e ujin, por do të gjejë motor, se tani është të shtrim. Edhe ja, jo të rekoj. Po, no, të edhe, të shpesim të shmasë të rekoj. Ja, si që pa, të shkrirë atje, është të darkë. Edhe, dhe me shikur në kinë kampat prej. Pse është shumë e fejlë të këtu. Po pritë shkojmë pak më ne. Edhe pse stisi din të notoj, po... Shpesim më të të të? Shpesim të më? Si. E me të darko të të jutu? E, ja. Po si të hukti me vdekë? Jo, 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 jo. Lërë. Edhe po shumë relaxante kjo. Ha? Shumë relaxante. Po. Relaxume, shumë e këndshme kjo gomone. Barë gomone, të është gomone. Gomone. Ndaluam tek ishulli Molares. Më thënë drejten, kam pak ansia, nuk e di pse, pse edhe pse këtu kanë dalë gjithë këto barkët gomonët që kanë marrë me Nolegjo. Unë kam frikë. Nuk e di. Janë familje që kanë. Jo. Në që adën sësë? Edhe unë që po mundohem dhe një TikTok. Me gjithë të ishe me kinte kimi pa asnjë. Me syza me prada ku je në po të shëmë. Kurse
për mua dhe për Elenin kemi estate, edhe për Bibi Beatricën. Këto kemi vej pak salam, djathë që kanë ardhë njerëzit, një dy burra të huaj me thonë signori, signori. Ma shisim djathë. Zotri. Sa kushton ti djathë? Ishte 60 euro, një madhe, nuk e di sa kile ishte të kam drejtën, po ishte një rrethator madhe. Edhe 3 kile të oshta. Unë mora gjysme, 30 euro edhe salam 20 euro. 50 euro. Edhe s'kishte. Ta janë aty brënda, po kanë janë heshën nga akulli. Këtu kemi pak mortadella edhe prunje, si e kanë emrin? Prunje, come si chiamano? Cungula. Dhe cungula patata. Noi mettiamo nei bicchieri. Che bello. Pesci, pesci. Cicconi sa pesca. Salam, mia. Yeah. Questo piccolo a me, questo piccolo a me. Ok. Aspetta. Atere, guys, ne aperitivo. Aperitivo, Antone, che mi... Non che mi harpo, che mi per foto. Vieni, ma sei scema? Să trăm goas, ne trăm goas, ce mă așa? Da, capite, capite, haide! E, goas și pe! Că ești calt, atie! Mă, că-i clat, me! Oi, veni, mă, e da, azi, mă! Mă, la peșon șum! Credeți să se... Ești calt, veni, mă, doamne, să-ți? Ești calt, mă, ești calt! Cu ian, atie, mă! Bă, nu atâși pierd, hic, nu atâși pierd! E, cu ian șum pe peșoină! Pret, în raionă, mai tălă! Sorry, Steph. Eleni, come. Eleni, you kick two. Wow, sapisho, Dio, pohana I pes golden. Oh, yeah, yeah, it's time. Se mo I hude golden? Ta kan thon për para. Po ju këtu. Mami, ti e dishe. Po ju këtu, mam. Shusha. Pantulana, të almeno ti hit. E ta një fotot? Hajde, hajde, mund t'hypë është t'ale. Kujdes, mami, kujdes. Quanto pesa, mos t'i kazi. Ua. Kujdes, kujdes. Kishi, ishi pantalonat. E pa si kërut të Eleni? Mi ha spinto tua sorella. E shtu ti Eleni. E, more. Rife Elenin. No, more. Eleni, ti ka piwa. Ujti, është e bukur. Almeno më thuj se ka kërë. A zotë shiko. Kish. Kujdes. E vaj. Ta hudhim të shimren për zotin. Jo, vetëm s'ke për tu hudh. Hajde s'tis hedhet për... Në, ti tekëm. Pa më të shirë, ty e ke i venit. Mami, na bën foto me pishka si e ti nukë. Ori gjë telefonin. Gjeni për ndërjor. Vaj. Aspetta. Ti spingo? No, no. Tatuazhi tjetër përveç 100.000 subscribers. Ankora. Harrove kartë vizitë. Ai ishte një jo tjetër e postës, nuk i du shumë tatuazhe. Që më pëlqen shumë. Po po, e kemi. Do bëjmë edhe këto dy edhe pastaj.
Jo, do tjetri do tjetë, një ishë do bëjmë me goca të filloj. Nisa kësë do prurë, nuk do prurë të një. Do të dhe tritë të stisi me Lenin, pastaj Beatrice, sa tatuajë do bëjmë. Do bëjmë një, kur të rritëm në moshë, këtë tatuajë. Ska shumë në zemër këtu peshi, jo. Poi Bibo. La zia ha detto che la foto è bellissima. Agnese ha fusi mina pronto, sì. Dove? Sì. Ndërsa ne të trapu shikëm sesin edhe Lenin, s'u ka frikë të notoj aty se nuk di nuk një, që që nuk më ban zemrat futëm aty. Po ja vleo, për vajzat ja vleo se po knashin shumë, këto dyja të pakte. Ne tani në orë një gjusë dy, rreth 4 orë dhe mbaj barkën edhe të qojmë, edhe pas taj të shkëm një këtë lash këtu që të knashim edhe ne, apo jo, sesin sepse vetëm ju... Po ja vleu njërës, ne nuk e di, se lek për gujtë të zimër, ishin e 10 plus benzinën. 4 orë shifë, jo dita. Gjusë ma ditës, pra gjusë ditë e gejë marë. E shu i shu i në këto. Gjusë ma ditës të... Ok, në po temë që nuk mbaroj dita jonë. Jo, dita jonë, jo. Për o video do mbaroj këtu. Edhe do vim të hamë një natë këtu. Në Portolano. Para se do i kem në shpi. Edhe pak të qëpër në shpi. Zë të qëka bia, hajde. Po. Atere guys, tani erdhem të plashiku
Kemi shien kur ka ra shi, por tani është e bukur, shumë e bukur. Pse komunque ka diell, është kohë e bukur. Edhe ishte këtu afër. Kemi ardhur në kom, sepse me hik me një plazh tjetër, humbim vetëm kohë. Edhe kemi ardhur këtu. Ka njerëz, po hajde, as ka shumë. Jo, atje ka. Po janë aty te hoteli. Kam vendit në vetë. Edhe do vendosen aty. Ne do vejmë te Rona. Te vejmë te Rona te bari. Te Rona, jemi në plazh te Rona. Vem këtu. Arritëm në shtëpi. Salve. Edhe jam shumë e lumtur sepse edhe pak arritëm shumë. Mungojnë na 300 subscribes. Po. Dhe arritëm. Jemi gati, atëherë kemi përgatitur, kemi lau, kemi dy, kemi veshur, kështu atëherë këtë topping këtu easy që e ka mërë të Zara, çantën Ferragni me fular edhe gjinsat edhe me queen. Kurse Leni ka veshur në vend që top ka vesh një body edhe asgjë. Ne përpresim ishin qin. Qa baby? Lule gato pësa është i bukur. Atëherë këtë video këtu mund të mbyllim këtu. E kemi vazhduar pak si shumë. Shpresim të arim ishin mi sonte. One nuk di pse, edhe pse akoma jemi jo pak largë. Por, si me thonë, nuk është shumë afër, sepse për sonte është shumë o pak largë. Por në ndihem se në sonte do arim ishin mi. Për mu nesër, nesër mjestë. Për mu sonte. Nesër mjestë, edhe për mu nesër. Për mu sonte. Stacy ndroj që kësi shumë si gjithmonë. Jo, Stacy është shumë... Po nuk kemi akoma arritur ishin mi, tanto kemi arritur e di. Bëni një subscribe të arrim 200 mi. Po, 200 mi. Më të rëzilfo, vi puthin shumë. Një follow edhe në Instagram. Follow edhe në Instagram, sepse kemi vejt post shumë, po shumë të bukura. Edhe... Love you so much and bye. Bye.